Zoti Pasha, pse arriti Partia Demokratike në këtë pozit, ku t'i kryoj një pozicion kaq komod kryeministri Rama, nga njëra anë ju e konsideroni Sali Berishën si tub oksigjeni për qeverisjen Edi Ramës, nga anë tjetër, Sali Berisha ju akuzon ju se me policinë Edi Ramës po mbroni selinë e Partisë Demokratike. Ju në fakt, keni një komunikim drejt për drejt me kryeministrin? Komunikimi imi vetëm është me qytetarët, me demokratët. Komunikimi i tërkëndësit Bermudës është i pandërprerë. Gjërat janë ndarë, duhet kesh sytë mbyllur, veshë mbyllura, dhe as dy parë me në kokë mos ta kuptosh. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.